Pikama ndodhet në përmesorën e segmentit AB që ka gjatësi 12 cm, në largësi 10 cm nga skajet e tij. Gjeni largesën e pikës M nga drejtëza AB. Kemi kështu një segment AB me gjatësi 12 cm, tek i cili ndërtojmë përmesorën e tij dhe tek kjo përmesore marrim një pikë M, e cila normalisht është e baraslarguar nga skajet e segmentit AB dhe largesa e pikës M nga skajet e segmentit është 10 cm. Kërkohet të gjendet largesa e pikës M nga drejtëza AB. Drejtëza AB është një vazhdim i segmentit AB. Pra në qoftë se gjejmë largesën e pikës M nga segmenti AB, ne kemi gjetur dhe largesën e kësaj pike nga vetë drejtëza AB. Në këtë ushtrim na jepet përmesorja e një segmenti, kështu që normalisht do shfrytëzojmë cilësitë e saj. Ne dimë që përmesorja e segmentit quhem drejtëzën që është pingule me segmentin në mesin e tij. Pra, në radhë të parë përmesorja me segmentin ton krijon një kënd 90 gradë. Dhe në qoftë se do shënojmë me C pikprerjen e përmesores me segmentin, atëherë gjatësia e segmentit MC përfaqëson largesën e pikës M nga segmenti AB dhe normalisht nga drejtëza AB. Sepse me largesë të një pike nga një drejtës, ne kuptojmë gjatësinë e pingules së ndërtuar prej kësaj pike në drejtëzën ku përfundon ajo, gjë që në rastin ton përfaqësohet nga segmenti MC. Në vazhdim të cilësive të përmesores, kujtojmë që ajo është një drejtës pingule në mesin e segmentit, pra pika C do jetë mesi segmentit AB. Dhe meqense AB-ja është 12 cm, atëherë do të kemi AC dhe BC nga 6 cm. Për llogaritjen e gjatësisë së segmentit MC, do të shqyrtojmë trekëndshin AMC. Ky është një trekëndë shkëndrejt, prandaj mund të zbatojmë barazimin e Pitagorës për këtë trekëndësh dhe për gjetjen e MC-s shkruajmë këtë barazim, pra MC në katror baraz me AM në katror minus AC në katror. Zbëndësojmë AM me 10 cm dhe AC me 6 cm për të kaluar një barazim tjetër. Konkretisht MC në katror baraz me 10 në katror minus 6 në katror. Kryejmë në vazhdim veprimet dhe përcaktojmë MC të barabart me 8. Pra largesa e pikës M nga segmenti AB dhe rrjedhimisht nga drejtëza AB është 8 cm. Ky ushtrim është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy me autor Edmond Lulja dhe Neritan Babamusta.